Durrësi është një nga qytetet më të dëmtuar në vend, pasi brenda një harku të shkurtër kohor, i është dashur të përballet me dy momente kritike, tërmetin e 26 nëntorit 2019 dhe së fundmi, pandeminë e shkaktuar nga COVID-19. Por mikrofonin e Adrianet, Artur Legbello, shefi mbrojtjes civile, qarku Durrës, thotë se Komisioni për ballimit të emergjencave vion punën pa ndërprerje për të ardhur në ndihmë qytetarëve në nevojë, ku përparësi kanë banorët që jetojnë aktualisht në çadra. Komisioni për ballimit të emergjencave vazhdon në ndërtimin e prefektit me aktorët kryesorë që menaxhojnë këtë situatë, duke filluar që nga Instituti i Shëndetit Publik, duke filluar nga AKU-ja, tatimet dhe me rallë, duke diskutuar dhe duke monitoruar në çdo moment të gjithë situatën emergjente mjekësore që është shpallur tash edhe nga qeveria. Sigurisht në drejtimi i punës sonë ka qenë në rallë të parë vajtja me ndihmë ushqimore nëpërmjet rezervave të shtetit nëpër familjet që jetojnë në çatra. Dhe kjo ka qenë një prioritet për vetë kushtet e vështira që edhe ato kanë qenë për momentin që po kalojmë. Ku konkretisht janë quar në njësinë administrative MANZ, janë quar rreth 250 pako, në ishëm 250 pako të gjitha nga rezerva shtetit, janë ndarë në Shijak, janë ndarë në Kruj, në Bupsh, në Thuman, në Sudhi dhe me rallë në Pushkruj dhe vazhdojnë dhe sot që ne po diskutojmë bashkë, vazhdojnë ndarja e ndimave nga rezervat e shtetit. Dje, konkretisht u morën me Durrësin, me njësinë administrative 6 Zoti Serian, me njësinë administrative ku u qunë gati 100 pako familjare, njëkosisht edhe me njësinë numër 6 me zonjën Davida dhe atje u quen 50 pako ushqimore. Duke shoqëruar të gjithë të ndima dhe shefi shtaj përgjithshëm dhe drejtori përgjithshëm i emergjencave Zoti Hakiçako. Po djerë janë quar edhe ndima në rreth 50 pako në njësinë administrative Sukth dhe njësinë administrative Rushbun. Nuk ka ngelur puna e bashkisë pa bërë, forcat e rendit vërtet po bën një pun të admirushme dhe forcat e policisë bashkjake në monitorim në situatës në bast të urdhave të qeverisë për monitorimin dhe levizin e këmsorve dhe të mjeteve. Sigurisht Durrësi paraqitet në një situatë të mirë dhe nuk kemi se njerëzit duken që janë të ndërgjegjësuar. Mendoj që dhe kam dhe si thirrje që nuk është puna për panikë që të kemi frikë, por kemi për detyrë vetëm të zbatojmë rregullat dhe të ruajmë shëndetin tonë, domthonë me atë distancën sociale dhe të dalim në bazë të vendimeve dhe të urdhave të qeverisë si mbas rregullat që janë në fuqi. Në lidhje me faktin se është përmbyllur ky proces, Zoti Legbello sqaron se ai është në vimësi, ndërsa kërkon vëmendje të shtuar nga çdo institucion në mënyrë që të zbatohen me përpikmëri masat e marra me qëllim përballimin e kësaj situate të pazakontë. Vazhdon në komision diskutohet, por ne kemi bërë një thirrje bashkisë, tash rezervat e shtetit po vazhdojnë vazhdimisht duke dhënë ndihmë ushqimore. Duke filluar që nga dje ka filluar nëpërmjet fondeve të emergjencave civile që disponojnë bashkitë të përgatisin pako ushqimore për njerëzit nevojë, për familjet e vetmuara, për njerëzit me aftësi të kufizuar dhe të gjitha këto diskutohen në këtë komision dhe së shpejti dhe bashkia Durrës dhe bashkia Krujit dhe bashkia Shijak ka filluar. Bashkia Shijak ka filluar me ndarjen nga fondi i buxhetit saj për familjet në nevojë. Njëkohësisht disa gjëra mund t'ju them që vërtet ndarja e pensioneve vazhdon për pensionistët nëpër shtëpi nëpërmjet zyrës së postës. Probleme me njerëzit vetmuar, strukturat e bashkisë që janë pleq të vetmuar që nuk kanë mbështetje, po monitorojnë situatën dhe po i shkojnë nëpër shtëpi. Sigurisht kjo është një punë në vazhdimsi, mund të ketë dhe pleq që akoma nuk kanë dhënë informacioni se ku ndodhen, por do t'i bësha një thirrje dhe të afërmit e tyre që t'i japin një informacion sepse ku janë këto prindër, këto pleq të pamundur për të dalë. Sepse dihet që vendimi nuk parashikon që pensionistët të dalin për në oraret që janë. Shefi i mbrojtjes civile i qarku Durrës bën me dije se numrat e kontaktit për çdo individ që kërkon ndihmë janë publikuar nga bashkitë përkatëse. Sigurisht janë pikat e kontaktit të bashkisë, të bashkisë e cila monitoron këtë situatë. Prefekti si kryetar i komisionit çdo ditë merr informacione nga të gjithë strukturat që janë në terren. Por njëkohësisht duhet ju them edhe një element tjetër që dhe task force-a e ngritur nga prefekti me Institutin e Shëndetit Publik, me AKU-n,
monitorojnë të gjithë dyqanet, furrat e bukës, lidhur për masat e marra, këto njësi lidhur me maskat, me distancën dhe me rregullin e hyrjes në për këto. Por, ne të gjithë jemi dëshmitar, durësi më pëlqen për nga kultura e ti, që po përpiqet dhe po tregohet i duruar, dhe është mirë dhe këtë e përshoj dhe për gjithë njerëzit që të durojmë dhe pak, sepse mbi të gjitha do të shpëtojmë nga ky virus që është dëgjuar në herë në historinë e tij. Ndërkaq, zoti Legbello e vlerëson edhe median si një aktor të rëndësishëm që po jep ndihmën e saj në gjendjen e jashtëzakonshme të krijuar si pasojë e pandemisë së COVID-19. Po një pikë kontakti në situatë emergjente është dhe televizioni që unë e vlerësoj shumë. Pak ditë më parë, prefekti i qarkut Durrës, Roland Nasto, në një lidhje telefonike për Adrianet, konfirmoi ngritjen e një shtabi të koordinuar që po menaxhon situatën e krijuar, duke i dhënë përparësi familjeve në nevojë.